Përshëndetje dhe mirëmëngjes, gjithë teleshikuesve nga unë Ndikap Gjumë, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion. Nisim dhe mëngjesin e sotëm dhe për këtë javë emisioni Shtypi ditës dhe ju. Do të njësë së pari me titullarësor të gazetave për ditën e hënë 23 prill 2018 dhe nisim pa humbur kohë me gazetën Panorama. E kemi gazetën Panorama në ekran, do të jemi me kryeartikullin lista zyrtare e ATP-s, fondi $189 milion pronarët që kompensohen. Agjencia e pronave publikon listën e 3500 pronarëve që përfitojnë kompensim nga ndërtimet pa leje në tokat e tyre. Gjitha dokumentet që duhen dorëzuar për ata që janë të interesuar nga faqja 17 deri në faqen 23. Shembja e teatrit zbardhet vendimi që kalon pronën tek investitori privat. Kastriot Shtypi jashtë 17 dështimet e Hervin Çulit. Detajt gjeni në faqet 6 dhe 7. Kalojmë tjera zhvillimet e gazeta Panorama në numrin e sotëm. Zbulojnë dokumentet false si fitoi kompania e NIP-it të deputetit të Partisë Socialiste 13 miliard lekë tendera. Bashkia e Elbasanit i zbulon mashtrimin kompanisë NIP-it të Sadria Bazit, diplom false nga Kosova. Gjeni në faqet 2 dhe 3. Zjarr masiv në Kashar, digjet fabrika me qindra ton plastik, tym toksik në Tiranë, reagon edhe Partia Demokratike. Finansat, fitimi mbi 2 milion lekë në vit, një javë afat për deklarimin në faqen 5. Eksploziv me telekomand në Fier, shkak problemet me pronat hetimi, ndërsa në fotosh i plagosuri Ervin Mema. Premiera ngaroje në shkencëtar pse lulëzim zeqja s'do ta përsëris veten nga Alma Mile në faqen 14. Do të kemi sy edhe opinioneve ditës sotme në gazetën Panorama. Takzoi Lulbasha partinë e re nga Gron Gjekmarka dhe nga Femia Abdiu kemi mos i lexoni mbi standardin kushtetues të gjykimit brenda afatit arsyeshëm në faqet 12-13 i gjejmë, do të shohim pak në brendësi edhe në një pasazh nga opinionet e ditës së sotme në gazetën Panorama. E me opinionin e parë nga Femia Abdiu, pra mbi standardin kushtetues të gjykimit brenda afatit arsyeshëm. Në teori dhe praktikë është diskutuar shpesh nëse përcaktimi i kohëzgjatjes së afatit për përfundimin e një çështjeje penale apo civile qoftë duhet përcaktohet saktësisht në kohë me ligj, apo duhet të pranohet e zgjidhet rast pas rasti sipas standardit juridik kushtetues. Rreth kësaj çështjeje që përbën një problem themelor për këtë trajtesë kanë ekzistuar mendime pro dhe kundër secilit qëndrim, pikpamjet cilat pak kanë gjetur pasqyrimin në doktrinën e shkruar, e plot vijon në faqen 12 të gazetës Panorama. Do të jemi edhe tek opinioni i radhës që ka të bëjë me zhvillimet brenda Partisë Demokratike. Takzoi Lulbasha partinë e re, vijon edhe nga faqja e parë. Jo kushdo do ta bënte këtë nder. Jam dakord me këtë kumpt të shkoqur kaq bujarisht dhe me elokuencë nga kryetari i PDK-s, Basha i lodhur nga maska e vet për një çast e gjuajtja të për tokë. Ai vendosi të shfaqet siç është duke i dhënë fund dramës që ka munduar ndër vite atë të bërit kinse europianist. Aty i pëlqen të jetë kryetari i Partisë Demokratike për jetë i pakushtëzuar nga humbjet e shpeshta dhe ndoshta fitoret e munguara, ëndrrën e bëri realitet me statutin e ri. Retoria e bashkimit, hapjes dhe demokratizimit të cilat ia plasën shpirtin në këta muaj të trazuar pas katastrofës së qershorit 2017, janë thjesht një bezdi e lënë pas krahave, shkruan ndër tjera pra Agron Gjekmarkaj. Përfunduam me gazetën Panorama në këto momente, pa me detaje gjitha zhvillimet e pasqyruara në faqen e parë, por në brendësi u hodhëm një sy edhe opinioneve të ditës sotme. Kalojmë te gazeta e radhës, do ndalemi te gazeta Mapo. I kemi gazetën Mapo në ekran, do të shohim edhe këtu së pari kryeartikullin. Shkrumbohet nga zjarri fabrika e riciklimit, frikë dhe ndotje në Tiranë. Digjen plotësisht magazinat e fabrikës Severes që merrej me trajtimin e mbetjeve të riciklueshme, kryesisht plastikës. Lëndojnë gjatë shorjes së zjarrit 4 zjarrfikës të Tiranës. Kompania ishte gjobitur më parë pikërisht për shkak se nuk ishte plotësuar elementet e sigurisë për mbrojtjen nga zjarri. Dëme të shumta materiale dhe në ambient si pasojë e përhapjes së gazit karbonik. Në faqen 3 gjen gjitha detajet, shoqërohet edhe me një foto. In memoriam, a mund të nxjerrim kodrën nga kuadri një tabloje? Shkrimtari dhe studiuesi Luan Rama publikon foton e rrallë me piktorin Kadaren dhe aktorin Raimonda Bulku në 110 vjetorin e lindjes së piktorit, detajet në faqen
2013. Atentati tritoli në Fier, hetim konflikteve për pronat. Një shpërtim eksploziv është shënuar mbrëmjen e së shtunës në Fier, sipas pamjeve nga momenti i shpërtimit të eksplozivit publikuar atje, shihej që eksplozivi ka shpërthyer në momentin që Memo ka hapur derën e makinës në orën 22:55, detajet në faqen 5. Intervista planet për të sjellë turistët hungarez në Shqipëri. Laurent Balla, 2018 pritet të sjellë intensifikim të marrëdhënieve tona. Protestat normale të presin mbledhjen e parlamentit hungarez më 7 maj për të mësuar më shumë, detajet në faqen 2. Ne mbetemi te gazeta Mapo me të tjera zhvillime. Mashtrimi 5 milion euro në kërkim pronari gjeorgjan dhe administratori shqiptar i Galf. Pas kompanisë offshore që zotronte Galf në Shqipëri, qëndron në Gjeorgjani Aleksandre Gokokhia, i përfshirë në pastrim parash. Prokuria shpalli në kërkim edhe administratorin Albano Aliko, detajet në faqen 5. Suplement Mapo Universitet, UET, pjesë e gradua, projekti që lehtëson bashkëpunimin e universitet biznes. Ministra Nikola me maturantët e Fierit ka nisur reformën në mësuesi mesatarja 7 për ata që zgjedhin nga faqja 9 deri në faqen 11. Keni mundësi pra të lexoni suplementin Mapo Universitet në brendësit gazetës Mapo. Mbetemi në këtë të përditshme, është edhe karikatura ngërç nga Bujar Kapexhiu, ministri i financave Ahmetaj u jep tatimorëve një këshill profesionale, kujdes në terren. Integrimi diplomacia në veprim, qeveria aksion për hapjen e negociatave. Qeveria shqiptare nis fushatën për të bindur vendet anëtare të Bashkimit Evropian për hapjen e negociatave. Tusk në Tiranë dhe Rama në Berlin, Kukan shpresoi që së shpejti vendi do të ketë një shans për të filluar negociatat. Koment nga Alda Bardhyli, le ta shpëtojmë zonjën Richards. Koment nga Gentian Kaprata, oligarkia është sëmundja e jona Republike e Re është terapia. Editoriali Ditës nga Ervis Iliazaj, partia e liderit është më efikase se sa partia e strukturave. Ndryshimet statutore të Partisë Demokratike kanë ngjatur debat ku shumë prej zërave kritik të kryetarit të saj kanë akuzuar Lulzim Bashën si autoritar dhe si person që po kërkon të marrë pushtet absolut në atë parti, duke na shkaluar pushtetin e strukturave. Në fakt e kundërta është e vërtet, një nga defektet më të mëdha që ka Basha në drejtimin e partisë gjatë gjithë këtyre viteve është pikërisht mos tregimi një dore të fortë brenda Partisë Demokratike. Ende Lulzim Basha nuk është në trend me atë që po ndodh si fenomen në drejtimin e partive politike, atë të personalizimit dhe liderizimit të saj dhe mungesa e këtij transformimi në Partinë Demokratike përbën një disavantazh në raport me kundërshtarin. Ky fenomen nga i cili nuk mund të shpëtonte Shqipëria vjen si pasojë e ndryshimeve të plotë. Lexoni faqen 7 editorialin e ditës nga Ervis Iliazaj, me cilin ne përfunduam edhe gazetën Mapo në numrin e ditës së hënë. Do të lëm pas edhe këtë të përditshme, e radhës është gazeta Tema, do të fokusohemi edhe gazeta Tema dhe normalisht së pari do të jemi me kryertikullin. Në foto kemi kreun e Partisë Demokratike, zotin Lulzim Basha, do të shohim edhe kryertikullin për shkrimin që shoqëron. Basha me syt nga SBA për financimin rus, Imami me të kryetar në humbim. Kriza në PD dhe debati për statutin, gjitha detajet i gjeni në faqet 4 dhe 5 në brendësitë gazetës Tema. Shohim pjesën e poshtme në këtë të përditshme. Antarja e kryesisë shpërthen ndaj Bashës, PD-n, ta la nëna apo baba, 8 vjet ministër dhe 4 kryetar bashkie o ignorancë në pjedestal, detajet në faqen 4 dhe 5. Çfarë po ndodh në PD? Nga Zem Hajdari, Eduard Selami tek Lulzim Basha, pse Sali Berishën e kanë zhgënjyer gjithë krerët e kësaj force politike ndër vite në faqet 6 dhe 7. Dokumentet e 1971-shit mbi teatrin, Kadri Roshi i papun kur ligji në skenë bënte partia, betejë sot dhe shembja piramidës nga Berisha. Fokusohemi edhe në pjesën e sipërme. Manifesti i Topallit kundër Bashës, batuta e vitit me mesazhin anti-LSI. Antena brenda familjes, Grigja diskuton me Salianosin fatin e superdhëndrit. Vettingu, reforma në drejtësi, gjyqtari amerikan të vjetrit të shqetësuar. Merobaze shkruan, Bashën nuk e friksojnë kundërshtarët, por ajo që ka bërë. Për të gjithë ata që mendojnë se Lulzim Basha po thëriste kuvendin për të qetësuar kundërshtarët e vet, është e qartë se në fakt po e mbledh për të qetësuar veten me një qetësi që i shkon vijon në faqen 8 në brendësi.
Kalojmë në tjera opinione, nga Elfred Peza keni mundësi të lexoni Lulzim Basha si bileta fituese e llotarisë nga LSI. Nëse ka një forcë politike, shkruan Peza, që përfiton një grupim interesash që gëzon dhe një vend ku bëhet gjithçka për të mos e ndërprer për asnjë çast rrjedhën e asaj që po ndodh ditët e fundit në PD, ajo është lëvizja socialiste për integrim. Nuk është e nevojshme që të kesh vion në faqen 8 po ashtu. Nga Denis Dyrnjaja keni mundësi të lexoni hibridizimi i Partisë Demokratike. Dhe së fundmi, nga Mimoza Kelmendi, Gjermania tashmë një vend tipik multikulturor. Në faqet 8 dhe 9 keni mundësi të gjeni të plota gjitha opinionet e ditës në brendësi të gazetës Tema. Lëm pas edhe këtë të përditshme nga gazeta Tema, kalojmë njërë tek Shekulli. Kemi gazetën Shekullin në ekran me kryertitullin së pari, Hecet shkatrohet Valbona. Reportazhi 8 kantire punimesh me gurore dhe kampe makinerish që po ndërtojnë Hecet. Shtrati lumit është shndruar në një kanal betoni gati për të prodhuar energji. Ikin turistët, ndërsa banorët shtuan shtretërit për turizmin malor, ankesat për përfshirjen në TVSH. Negociatat gjermanët grup pune për Ballkanin, Shqipëria ende larg BE-s. Digjet fabrika helmet toksike mbushin Tiranën, Kashar zjarri djeg qindra ton plastike, ekspertët e mjedisit në alarm shoqërohet edhe me foto. Koment nga Lulzim Begaj, sklevrit e sistemit arsimor shqiptar. Vedemi dhe gazeta Shekulli me pjesën e poshtme në këto momente, Kastriot Gjuzi nuk e vrava unë Mario Majolarin. Gjykata e Tiranës si konsideroi të mjaftueshme provat e prokurisë për 40 vjeçarin Kastriot Gjuzi, që e pranoi se ka qenë në atë zonë ditën e krimit. Trafiku gomone me 1 ton drogë nga Vlora pranga në Itali trafikantit Firak. Fokusohemi në pjesën e sipërme në këto momente për të parë dhe 2 zhvillimet e fundit. Vetingu pasuria e Altina Xhoxhait nuk justifikohen 1.7 milion lek. Gjyqtarja është anëtare e 4 e gjykatës kushtetuese që përballet me procesin e vetingut. Shpërthen makina atentat mafioz në Fier, plagoset rënd 38 vjeçari. Ervin Memo u plagos sa po ndezë makinën e nxjerrë në shitje, policia heton konfliktet familjare në faqet 16 dhe 17. Përfundojmë edhe gazetën Shekulli. E radhës është dita. Do të shohim edhe këtë të përditshme në numrin e sotëm, në numrin e ditës së hënë. Po morali nga Mojkom Zeqo, cili politikan shqiptar vizionar është sot shëmbulltyra e moralit. A thua vetëm vetingu do t'jetë guri filozofal dhe çelësi zgjidhjes së enigmës së të ardhmes së Shqipërisë. A kemi ne një kaos zhvillimi dhe përparimi, apo jemi një popull pa vetdije? Çfarë provokon konflikti pafund politik postkomunist në Shqipëri? Një analizë mbi moralin si instrument i luftës për pushtet dhe klientelizmin e neveritshëm të kthyer në ritual. Detajet në faqet 2 dhe 3 në brendësi të gazetës Dita. Po në brendësi keni mundësi të lexoni, a ishte i qëllimshëm zjarri në Kashar, hetimi i Everest. Këshillat e mjekës, si duhet ta trajtojmë kollën e fëmijëve. Dita e tokës, ku shimbolli 100 lisat e kuq në rrugën e digës së liçenit Fushata në Tiranë. Kalojmë edhe në pjesën e sipërme të gazetës Dita në këto momente. Debati nga Bedri Islami, memoria historike dhe debati për kampin e Tepelenës. Është një fakt, memoria historike e një kombi nuk mund të ndahet, shkruan ndër tjera pra Bedri Islami. Nga Drian Thano mund të lexoni javë të mbar, 3 burra, 3 pyetje dhe bret kosat brenda vetingut. Adriatik Lalla shpalli papritur se ambasadori Lu i ka kërkuar në faqen 7 dhe vargjet nga Arben Duka për Lul lobuesin dhe legenin e palodhur mikun e tij gjerman. Lulashi ynë i mirë me flokët e lëpirë si viç ka mik një deputet gjerman, shkruan ndër tjera pra Arben Duka të plotë lexoni në faqen 6. Këto ishin gjitha zhvillimet e pasqyruara në faqen e parë të gazetës Dita në numrin e sotëm. Ne do të lëmë pas edhe këtë të përditshme, do t'i hedhim sy dhe do të shohim faqen e parë të gazetës Telegraf. Ne kemi në këtë moment edhe gazetën Telegraf, ku Mbaro po shtëron himnin kombëtar, ky është si kryertikull. Poshtërimi i Republikës i simboleve dhe i himnit kombëtar përbëjnë vepër penale. Ilustrimi i himnit me peshk zgare apo byrek është poshtërim për gjithë heronjtë e kombit
që me pen dhe me pushk luftuan për MMD-n, pranimi dhe rishpërndarja nga ministri Akumbaro është fyrje, për të cilën ajo duhet t'jap dorëheqjen ministrat europian dhe reagimi i Ramës dhe Mullahit, detajet në faqen 2. Ndryshimet në statut zvoglohet numri i anëtarëve në kryesinë e Partisë Demokratike e Opozitës, çfarë fshihet pas sulmeve ndaj deputetit gjerman. Shkrumbohet fabrika e mbetje dhe flet eksperti Artan Manushaqe, makutëria e koncensioneve vret ekologjin dhe shëndetin e banorëve. Pensionet e ushtarakëve, kadri muka, vendimet e kushtetueses për pensionet e parakohshme të ushtarakut të mos shfuqizohen nga kolegjet në faqen 14. Flet Gerd Bogdani, kryeministri Rama, si në 2012 dhe tani blokon integrimin për pushtet absolut. Zhgënjimi BE-s, Spanja, deklarata për Kosovën, PPE, opozita dhe mbështetja për Bashën. Ekonomi dhe sociale, bizneset si duhet llogaritin vlerën që tatohet. Pas Galv, Gjergjani hapi call center me 1.000 lek. Zef Preçi, ndërhyrje urgjente e kompanive offshore. Linida Nikola, bursa për maturantët me notë mbi 9, i gjenin faqet 5 dhe 9 në brendësitë gazetës Telegraf. Loteria amerikane, njoftimi i fituesve. Gjitha këshillat për të kontrolluar emrin pranë Departamentit të Shtetit, ndryshimi i datave, kriteret për arsimin dhe profesionit, si të evitoni njoftimet mashtruese. Not thyen 33 rekorde kombëtare. Mbyllet kampionati kombëtar për të rinj dhe të rritur, presidenti Notit Chiraku jam i kënaqur jo vetëm me rekordet, ekipet fituese dhe kohët e rekordmenve. Dashuri interesi, Florinda Kora, hit i ri për gjithë ata që dashurinë kanë të lidhur me interesin dhe parat. Mozaik dhe aktualitet, Benjamin Gajtani, 100 vjetori i lindjes së piktorit Ibrahim Kodra, Neriman Gjivogli, doktor Petro Nakon në një emër që flet shumë. Ja si të mposhtë një guri në fshikëzën e tëmthit, analiza që zbulon sëmundjen e diabetit, zemrës dhe insultit, futboll Partizani, pranë dhe larg Europës, Skënderbeu sot luan për prestigj, shtyhet dueli me Kuksin. Opinionin dhe komentet e ditës nga Elias Biberaj, drejtori VOAS për Eurazin, keni mundësi të lexoni. Shqiptarët të konsolidojnë orientimin e tyre perëndimor. Nga profesor Samire Pishti, paçi uratën e Perëndis, dhe nga Irena Islami, integriteti publik në kuadër të globalizmit. Përfunduam edhe me gazetën Telegraf në këto momente, pam gjithçka të pasura në faqen e parë në këtë të përditshme. Ndalemi tek e fundit, do të shohim dhe do jemi të fokusuar në gazetën Panorama Sport. E kemi edhe këtë të përditshme, Partizani sfidon Skënderbeun, zbulohet trajneri i ri kroat. Ishë mbrojtësi i Kroacisë, Mario Tokic, mbërri në Tiranë, ka drejtuar Lokomotiv Zagrebin. Dalipi, Ulçani në stol, Rada stumbon, i kemi rival jashtë fushe, detajet në faqet 6 dhe 7 në brendësitë gazetës Panorama Sport. Do të mbetemi në këtë të përditshme me të tjera zhvillime. Opinion vdekja troket për herë të dytë në qytetin ku lindi futbolli nga gëzim sinematit, plotë lexoni në faqen 8. Sherr për një pikë në Laç, Gjitsi sulmohet në tribunën VIP. Presidenti i Kuksit përfshihet në debat me një tifoz Kurbinas në pushimin e ndeshjes pas ofendimeve të vazhdueshme. Situata për pak precipitoi, por ndërhyri policia dhe shoqëroi në komisariat tifozin. Gjyqtari Meta i mohon penallti Kuksit pa kult skandaloze, detajet në faqen 2 dhe 3. Kategoria e parë, 4 gola dhe tension, Tirana ngec në Berat në faqet 10-11. Kategoria e dytë, Veleçiku merr Kreun, Elbasani e ka autostrad. Kategoria superiore, pra java e 30 të shtunin lojtër ndeshjet Kamza Lushnja 2-1 dhe Vllaznia Luftësari 0-2, dje Laçi Kuksi 0-0 dhe Flamurtari Teuta 3-1, sot luhet Partizani Skënderbeu në orën 19. Flamurtari përmbysje të shmendur me Teutën. Trajneri Ardi Behari debuton me fitore, Dursakët shpërdorojnë një penallti. Tetovarët Super Shkëndije kampione për rekord në Maqedoni. Në Podujev, leksion nga Kosova, tifozët dëbojnë lojtarët trukues. U17 dhe U19, panik për arbitrin në Kamzë, bie pandjenja pas dëmtimit. U çojmë dy zhvillime së fundmi nga sporti evropian. Nga Italia, Serie A, Napoli trondit Juven, Hysaj ëndërron titullin.
Dhe po nga Italia, Interi ja del me Kievon në presion zonës Champions në faqen 18 në brendësitë gazetës Panorama Sport. Ishte gjithçka e përgatitur edhe për gazetën Panorama Sport dhe kjo ishte gjithë pasyra e shtypit për ditën e sotme. Në këto momente jemi sërish së bashku, pasi njohemi aty kryesorët e gazetave për sot, në ditët e përditshme të mbritura në redaksi. Është koha dhe momenti që të komunikojmë së bashku nëpërmjet telefonatave, numrit telefonit dhe po ashtu një teme dite. Do të flasim në fakt për një plagë të hershme për korrupsionin dhe korrupsionin jo vetëm në nivelet qeverisë, por në gjitha nivelet e administratës publike apo edhe shtetërore. Edhe para 2 ditësh u publikua raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit për drejtat e njerëzit për vitin 2017, ku theksoi se korrupsioni është i përhapur në gjitha degët e qeverisë. Po ashtu, edhe një nga kërkesat e Këshillit të Europës e të Komisionit Evropian është që të luftohet krimi dhe korrupsioni. Ne ju pyesim sot pra drejt për drejt, a është luftuar mjaftueshëm korrupsioni në gjitha nivelet në Shqipëri. Për këtë fenomen do diskutojmë shumë të përhapur në vendin tonë, ka apo jo në ndryshim. Raporti i Departamentit të Shtetit fliste qartë që korrupsioni është i përhapur, ne do diskutojmë korrupsionin në gjitha nivelet. Presë të momentin komunikim parë, nëse kam një telefonat, i uroj mirëseardhjen. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Kujtoj në fakt që edhe mund të komentoni dhe të lini mendimin tuaj në faqen zyrtare të Report TV në Facebook në lidhje me temën e ditës së sotme, për sepse edhe në këtë mënyrë bëj një pjesë e emisionit, unë lexoj her pas here një pjesë të mirë të komenteve në studio. Përshëndetje, mirëmëngjes. Okej, do të presim pak çaste që të kemi edhe telefonatën e parë, e theksoj edhe një tjetër, flasim sot për korrupsionin dhe pyetja e drejt për drejt që ju bëjmë është, a është luftuar mjaftueshëm korrupsioni në të gjitha nivelet e qeverisjes, të administratës, e theksoj, mund vijoni telefononi për dërë mendimin tuaj dhe po ashtu mund të komentoni në faqen zyrtare të Report TV në Facebook duke komentuar bëni pjesë e emisionit sepse unë disa prej komenteve i lexoj për të mos thënë gjitha. Din Balla dini shkruan jo, pra që nuk është luftuar mjaftueshëm korrupsioni në gjitha nivelet. Alfredi Qela shkruan jo. Këto janë 2 komentet parë që kam ngritur në këto momente. Ju vionit të telefononi për të bërë pjesë e emisionit. Përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje, Adi. Mirëmëngjes, të gjoj shumë mirë. Mirë se vjen dhe të uroj një javë të mbarë. Cili është opinioni juaj? Për sa i përket korrupsionit, jam plotësisht dakord me temën që keni zgjedhur. Tani korrupsioni është të themu, ka masat të përgjera në të tëra drejtimet, në shëndetësi, në gjykata, në prokurori, pa administratat, të them të drejtën, në kam mbajtur dhe nuk ka patur probleme që të bëjnë një pjesë bëjnë punën në mënyrë të shkëlqyer. Për shembull, zonën ku jam unë këtu, vetëm në administrat dhe punojnë pa interes në mënyrë të them mund të shkëlqyer. Po. Tani këtu dorën më të madhe do ta vë shteti shqiptar. Që të mos ketë Aldish Berisha do të zgjedhë një administrat shumë të pastër në tëra drejtimet. E para, kam edhe një jashtë temës. Okej, po ju dëgjoj. Me la përsypje kryeministri Rama në Lusje. Unë jam i majtë që është e vërteta. Po, çfarë bëri përshtypje? Dhe ishte veshur tamam si Luciano. Ishte vetë me qellota ku di unë këmisa pa jaken tëra drejtime si që mante virrim në ato kora. Dhe vetëm i mungote takia e Lucianëve. Okej. Dhe këtë të përshëndes për emisionin dhe për temën. Mirë, të falenderoj, edhe unë të falenderoj për telefonatën edhe për mendimin që na së bashku në studio. Patjetër që edhe temat janë një kërkesë thuajse nga vetë ju që telefononi dhe që bëni pjesë e emisionit. Normalisht ne diskutojmë çështjet më të rëndësishme të një dite më parë, por shpeshherë patjetër që marr parasysh edhe mendimet apo atë për cilën ju doni të flisni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Leon. Përshëndetje, të gjoj shumë mirë, cili është mendimi juaj për temën e ditës? Se besosh për këtë korrupsionin për një politikë në gjitha janë. Korrupsion ka në familjen, po jo në politikë. Që më qenë
1 milion që janë politike, janë administrate, janë në të gjitha më. Po? Por deshte me thënë Edi Ramës, nuk i sa e larë rrugën e Kukësit, se nuk patëm në trezi me në gjuhë. Tjetër, se prantën Zoti Andi u bën një karambol në rrugën e Kombit, autobus punëtorësh të fabrikës Kuzëve të Lashit, me një karatret. Po? Edhe asillë respektin spitalit të spitalit Traumës në Tiranë, më për dëshiru për të spitali. I Traumës? Po. Asillë shërbimi. E më të nga kush i dokument më përgëdhët me delë se dënë për spitali. Na kanë zjerë me dhonë. Kanë zjerë punëtorë e fabrikës me dhonë për i spitali, doktori. Po pse? Sepse e ti nuk e di. Korupcioni kjo është. E pra, prandaj po i pyes, në gjitha nivellet flasë edhe në gjitha sektorët. Po ky pra, pse? Kjo pse e nuk e ka gjetë kërkush. Pra, mla, ai doktori, nuk isha doktori, isha ati më si aprim zoti marë. Ka që kisha përëton se më s'me përshgojnë time për më të loj, a i kujton se është i kuptoj. I shkollum me i kështu, por për mu më si aprim zoti marë. I kanë zjerë njerëzit me dhonë. Okej. Mirë, të falenderoj për telefonatën, për diskutimin që zhvilluam edhe për temën e ditës apo edhe për këtë shqetësim që ndoshta mund të lidhet edhe me temën e ditës pra me korrupsionin, flasim për korrupsionin në gjitha nivelet. Ai është luftuar mjaftueshëm, një fenomen shumë i përhapur kudo në botë, në fakt, po mbi gjitha edhe në Shqipëri dhe një fenomen që patjetër duhet ta luftojmë edhe për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, lutem, ule pak zërin e televizorit, sepse unë po dëgjoja veten edhe të komunikojmë shumë mirë. Përshëndetje. Përshëndetje, urdhroni. Okej, do të presim tjetër telefonat, mirëmëngjes. Alo. Po, mirëmëngjes, po ju përshëndes. Ma prede përgjys në obetin, edhe ishe të spitalit Traumës të shtonën, në nëzorën të sigur të thash, edhe mora policim për me një mu me dhe gjetë një ambulansë me shu nusën të shpije me ambulansë. Edhe pa pitë turpi, zoti Andi, ajo femër që më dojë policën në telefon, tha, nuk jam një ambulansë, tha, merë spitalit, tha, ishin 27-ën, ishin 28-ën, a që është ajo. Pra kjo të lënë, zoti Andi me dëshru, të lënë, mos me besu fare në politikë, mos me besu më shtet, edhe nuk kena shtet. Do zoti, higjem si klasë politike, nuk do higja si e për kjo klasë politike, se është një korupcion i papam, vetëm populli po vull, se këto politikanë qëllësira nuk po vull fare, edhe me kalen me ka po, edhe me finansër. E qartë. Okej. Ku kam jëftu policin, që do policia mi sa në tjetër, se edhe mjetë në hangër buk, apo do në edhe një mo këtu, sepse më lërë spitali në zori për spitali për edhe. Pra këto doktor, këto policë, këto pushetarë, a paguen me taksat tona? Pa tjetër, që me taksat tona. Që drejt e ke matëri? E kuptoj. Okej, mirë, unë të kuptova shumë drejt, e gjova të më thënë edhe mendimin tuaj për temën e ditës edhe denoncimin që bët. Falenderoj që telefononi edhe që doni të ndajmë së bashku dhe me gjithë teleshikues dhe report televizion dhe emisionin mëngjesit problematikat thuajse të përditshme. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mëngjes, Andi. Po, mirëmëngjes edhe nga ime, ju dëgjoj shumë mirë. Cili është mendimi juaj për temën e ditës pra? A është luftuar mjaftueshëm apo sa ç'duhet korrupsioni në gjitha nivelet flas? Korrupsioni jo vetëm që nuk është luftuar, por është thelluar. Pse mendoni kështu domethënë? Keni ndonjë rast diçka për jetim konkret? Rast ne kemi për ditë po përballemi.
me korrupsion. Për ditë përballemi me çëra të poshtra për kombin shqiptar. Ne po përballemi me një administratë tepër negative, të pastë, të korruptuar, me njerëz të zgjedhur, domethënë do të jesh i partisë në pushtet që të zgjidhësh problem, ose ndryshe administratorët e njësive, për shembull, nëse nuk e di që ke qenë votuesi PS-s, nuk mund të zgjidhesh asnjë problem. Mirë, po mua kjo më shqetëson më shumë se sa dëgjoj, po më shqetëson edhe diçka tjetër. Po, ju dëgjoj, çfarë? Që ju do ta kishit trajtuar. Zonja Ministre e Kulturës, zonja Kombar, po, ka bërë një postim në rrjetet sociale ku tregon një denigrim të hymnit kombëtar të Shqipërisë. Hymni kombëtar është shkruar nga Zdrani. Po, e dëgjova pak në fakt, edhe në rrjetet sociale, dëgjova pak. Është shkruar nga Zdrani. Është përdorur gjatë të gjithë kohës, duke përjashtuar kohën e regjimit të Zogut. Ky hymn kombëtar ka qenë një frymëzim për shqiptarët, për popullin shqiptar, e bë të krenar, ishte një hymn luftarak, një hymn me vlera të papërshkruar, dhe me zonjën ministre, zonjën Kombare, kthehet në një muzikë pollavaje, në ndonjë. Ai thoni është bërë gabim që në një farë mënyrë është tjetërsuar, nuk e di si ta quaj. Është denigrim. Andi. Unë dëgjova pak, them drejtën. Është një denigrim, është një ofendim i kombit shqiptar. Ajo është ministre se e ka vënë kryeministri, është ministre. Ajo do të jap dorëheqjen që sot me këtë veprim kaq të poshtër. Turp. Jo vetëm turp, se turpi nuk e di. Nuk e si ishte një video, një promocion për të promovuar Shqipërinë, me çfarë kuptova. Jo, Shqipëria është e formuluar, Andi. Shqipërinë e kanë formuluar rilindasit. Ne ose do të shkelim mbi prejardhjen tonë dhe atëherë njeriu që e bëri Shqipërinë është po them se s'po zë emra tash, politikanët e ditësoshe, se kanë bërë Shqipërinë politikanët e ditësoshe. Okej, jo, nuk po diskutojmë aty sepse aty është diçka lart. Flas, më duket se ishte një video montazh, le të themi, ose një spot për të bërë publicitet për turizëm atë diçka e tillë dhe dhe zonja ministër shkruante e meriton Shqipëria. Domethënë, këtë hymën me atë lloj interpretimi e meriton Shqipëria. Domethënë Shqipëria meriton hymni kombëtar i Shqipërisë do të jetë muzikë pollavaje. Okej, do ta shohim dhe ta ndjekim, unë dëgjova pak në fakt, Andi, nuk e di që Që jeni shumë irrituar. Jo i irrituar, është basardim i prejardhjes tonë si kom. Ne e kuptoj. Okej, mirë, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën edhe për diskutimin që bëm, edhe në lidhje me këtë çështje që ju sapo le të themi përmendët dhe folët, do të shohim disa komente në rrjetet sociale, vjoni telefononi të bëni pjesë e emisionit, jemi ditë e hënë sot nisim së bashku edhe këtë javë, ju pyesim, a është luftuar mjaftueshëm apo sa ç'duhet korrupsioni në gjitha nivelet, marrim shkak edhe nga raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit përpara 2 ditësh që përmendte se korrupsioni është në gjitha deget e qeverisjes. Edhe ne ju flasim në lidhje me gjithçka në administratë, në çdo gjë. Viktor Shani shkruan, thot, përshëndetje Andi, thot, lufta e korrupsionit ka filluar në gjitha drejtimet, luftohet shumë mirë, por kjo nuk do të thotë se zhduket 100% korrupsionet dhe në gjitha shtetet ka korrupsion, thot, dhe kjo smundje vazhdon jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për gjithë botën. Albert Kita shkruan, mirëmëngjes Andi, thot, korrupsioni është rritur dhe të gjithë kërkojnë më shumë se është rritur shkalla e vështirësisë. Kjo është në gjithë sektorët, vetëm një junt ushtarake, thot, mund të shërojë këtë plagë 27 vjeçare, unë prandaj pyes pse është nga fenomenet më të përhapura gjatë këtyre viteve. Marian Thiani shkruan, Andi mirëmëngjes, thot, korrupsioni nuk do ikë asnjëherë, sado partitë ndrohen, ne shqiptarët e kemi në gjak korrupsionin, sëmundje e pashërueshme. Edhe ne në fakt tek mjeku apo diku tjetër, edhe ne duke dhënë para apo duke
bërë këtë gjeст në një farë mënyrë ndikojmë për të drejtën. Skënder Sylisuf e shkruan përshëndetje dhe përse për këtë temës, jo nuk është luftuar, thot përkundrazi është shtuar. Antonin Konomi shkruan, këtu në këtë vend, thot luhet teatr, korupcioni ka shtrirë metastazat deri në qeveri. Agima Dema shkruan, mos mbetshim, thot, pa korupcion, se nuk mbaron njëri as një punë. Pra, duhet me korupcion që të mbarosh një punë, sepse ndryshe nuk mbaron punë zyrat e shtetit, e ka zotria. Mariglen Selmandari shkruan, mirëmëngjes Sandi, thot, jo ka shumë për të bërë për korupcionin, se ka koma për të bërë. Këto ishin disa komente edhe interesante, se cili ka opinionin dhe perceptimin e tij. Ne do të presim tjera mendimin në studio në këtë moment lidhur me temën e ditës, flasim për korrupsionin, është luftuar apo jo mjaftueshëm. Përshëndetje. Të lutem ule pak zërin e televizorit. Të lutem nëse më dëgjon ule pak zërin e televizorit që të komunikojmë më mirë. Alo, mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes. Ule pak zërin e televizorit, ule. Po. Ule pak se ndryshe nuk... Desha të tosha për korupcionin. Po, patjetër. Korupcionin bjetë këtëra pjo, se të gjithë ka janë të një pushtete në detyra këtëra pjo, asnjëri nuk ka atë të drejtësisë, po kanë të marrjes për vetë tja për shembull, një punojës i bashkisë, është e antar këshilli i bashkisë, merr rrogën, merr dhe atë përciljen këtu merr atë ose është antar i këshillit të qarkut. Po. Dove dhe vete aty të 1 milion që i migre gjysëm të napjo vete. Okej, shiko. Kuska, nuk varën në klasë, atë varën në klasë, atë njërëzit të vërë poshtë për atar këshilli, po varën në aty, rreth tyre, këshilli edhe bashkia. Të lidhura bashku të napjo dhe hajde të shikoj se ka korupcion, ka jo prish pura atje, se është një familje këto merë 30.000 lekë në muaj, këto në përjo dhe s'ka as drita, as uja, as gjë, për të poguar. Ki poguar dhjene, se të poguar, se në me korupcion. Korupcion kryk, kokë e këmë. Rama këto në përjo, sa doj që Rama këto në maso është shumë i dërgjeshëm, do të bëjt diqka këto në përjo si gjithë Evropa, gjithë bota, por nuk mundet këto me të tjilë njërës, dhe që se nuk ka, po, kërkes diktature, partia që koma, do me dhe që është i pushtet, po këtu partia ka mu, është gjevë, ata është pajtorë, rama të partijë, që nuk kontrolon, nuk bënë, këtu në përjo të shkojnë për e dhe njërse. Nuk di këtu nuk ka këshill, nuk ka këshill, nuk ka asë gjithë, do me thërë, është një turmë në populli këtëtori që nuk di hatë dhe tia. Okej, mirë të falenderoj për telefonatën, të presim të tjera mendime, të uroj edhe një ditë mbarë, mirë mëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe nga na ime, cili është opinioni juaj për temën e ditës? Andi pas të javë shumë të marë. Edhe unë të uroj të njëjtën një gjë, jo juve po të gjithve. Ju dëgjoj. Tema me korupcionin, ta kjo është një diçka e njohur. Ja, ne pjesim, a është luftuar mjaftueshëm, pra, a është goditur mjaftueshëm. Korupcioni po luftohet, për fatkeqësi shqiptari ka marrë vesh edhe nuk e heq vesin e korupcionit. Shqiptari janë vetë. Pra në Shqipëri është bë gangen, është bë vesh që për të marrë para, ose me dhanë para. E pra, shqiptari edhe i që merë edhe i që jep, do me thënë, se edhe a i që jep, prap ndikon. Qytetari ka hall me marru punë, zyrtari ka hall me marru lek, edhe të dy kanë një rrugë ata, edhe aty bëjë korupcioni. Dakor, për shiko, së mund të funksionoj gjithë jetën kështu se... Mjaft ka punue qeveria, leti e qytet ajo, për zhukën e korupcionit, pak në 25 vjetë, ka gjerë gjithë farë lloj metodash për ulin e zhdukën e korupcionit. Ora, droga se korupcion, droga është manovër, ama trapazbek, atë të shak. Por kur shkon në për shembull në spitale, ashtu unë shumë pak. Në zyra, ashtu diçka, ka një eksperienci ashtu unë korupcioni. Edhe në gjitha njerët, edhe instancat, edhe po në nivellit të alta, vazhdojnë prapë korupcioni në formë të ndryshme. Okej. Por kam një vrejtje unë këto, Po, për çfarë? Një vrejtje për këtë, sepse
do të ndryshoj ligjin më vëlla. Unë kam trumbetuar disa herë e tham vazhdimisht. Çfarë ligji do ndryshoj? Për arsye se vjedh milionat e lekut e hek nga puna edhe nuk e se rakam. Aja shumë rregull me largu nga puna, që ka rregullu jetën për 2-3 brezaj. O e do të veproj ligji, do të konfiskohet pasëria, do të voten në burg, do të përgjigjet për punën që ka bërë. Ja të dalin pala. Për sa përket atyre funksionet, të lutëm. Po, shkurtimisht, një mendim shumë të shkurtër. Shkurtimisht. Ata kop demonstrojnë, ata janë birë në shgjallu, janë pukjon, edhe u kam rruga me nga mej. Okej, po. Aje problemi u rregulluar, për mos kërkojnë të pashenë, se në krah thonë, ka të djathtit, në krah thonë, që duket korrupsioni edhe zbatohet ligji. Ato sot nuk zbatohet ligji. E qartë. Ata për penalizimin që për punën që ka do, të penalizohen. Edhe mos gëzojnë të tjerët, se për së penalizohen, atër bëhet energji. Edhe kështu njënë të korrupsioni për më zbatohet ligji. Okej. Mirë, të falenderoj për telefonam, vjonit telefononi për një pjesë e emisionit, çdo ditë deri rreth orës 8:10 jemi së bashku, sot flasim për një fenomen shumë përhapur. Në fakt, ndoshta në gjithë botën, po le të themi ne kemi një problem shumë madhor edhe këtu në Shqipëri për korrupsionin, marrim shkas edhe nga raport i Departamentit Amerikan të Shtetit, por edhe një problem në përditshmërinë e qytetarëve. Në fakt shqiptarë jemi mësuar që le të themi edhe të marrim para, por rishfet, por edhe të japim për të marrë në një shërbim. Kështu që nuk e di çfarë do të ndodhë dhe s'pari pyesim që a është luftuar mjaftueshëm korrupsioni në gjitha nivelet, flasim në gjitha nivelet. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Andi. Mirëmëngjes, të uroj një javë të mbarë, cili është opinioni juaj? Andi, unë do të them që për korrupsionin, na është zbulitur kjo, Andi, sa që neve na vinë turp, Andi, kur dhe me japim do një lek, dhe më dyqan, brek do mate, dhe lëm, një 50 lekshe, 100 lekshe. Një dit isha me një italianë, më tha, pse alë këtë centin, Andi? Sa shumë, shturpi dhe shumë, që duha unë 100 lekshe, 50 lekshe, në. Ua, tha, turp, po ti punon, tha, për atë, dhe. Andi, dhe na zë turpi tani, kur bebe marri një gjë, biles, po i lam 100 lek, 1 cent, 2 cent, na vinë turp. Korrupsioni do të lëmë shumë, se dhe mësuar pa... E vërtet është shiko, në përgjithësi edhe skemi si popull dhe prap i lëm këto të vogla ta në për lokale bakshishe ku dëgjojmë çapo. Kjo nuk është ajo korrupsioni që unë flas, domethënë unë flas për atë gjë tjetër. E ke parasysh? Më kupto. Ja, patjetër, të kuptova. Kur na zotturpi tani është bërë si punë asaj e treguan, ky shoj i lë 2000 lekë. Që shë i leti 2.000 lekë të reja, apo 50.000 lekë. Që shë është pakur, da vinë turm nga ato që nga të reguaj vetet e doktori, për shumë do t'i japësh 50.000 lekë. Do t'i japësh një dhurat. Deri këtu ka rritur korrupsioni janë është... A është luftuar, shiko, nga to organe, nga qeveria, a është luftuar mjaftueshëm, flasë në gjitha nivellet. Qoftë tek politikanët, pushtetarët, e në pas deri tek punojnë si thjesht i administratës. është luftuar mjaftueshëm? Këto kohët e fundit është tentuar, ose më them me frikë, dhe ti e di se si ka kaluar korrupsioni nga dora në dorë. Shiko në arsim. Shiko të mjeku. Kalon me sponsore, nga parasysh ai menaxheri, ai dyti. Shikoj ka gjithë emisionet investigative. Pra, është trembur disi, po ka gjetur rrugë të tjera, Andi. Korrupsioni, për 27 vjetë, këtu 28 vjetë është mbjell dhe ka edhe i të tella, shumë vështirë, për nuk të. E fundit, si mendoni, do të na shoqëroj edhe shumë gjatë në këtë mas, le të themi, sepse kudo ka korrupsion, më ndodhin fenomenet tilla. As diskutohet, po këtu është shumë, Andi,
Këtu është galopado, këtu është te 27 vjetë, andi është mjell, ishte fidan dhe u bë 27 vjetë, pritet tema, duhet bërë tjetër, plaket. Kështu që shumë e vështira, andi me gjitha të, inshallah do përdia me këtë prokurorin, po të punoj, po do administrator, do njerës të mirë, do njerës që ta duan, do me dhe në Shqipërin, ta duan punën. Këtu gjendet personi në punë. Me atë që ju më të reguat që ne edhe 50 lekshin e vjetër e marim, do më dhënë edhe kur bëjmë pazare, edhe ne, edhe pastaj në për, le të themi, në për shëndetësira, arsim, kur punësojmë e tjerë, e kemi edhe ne në gjak, do më thënë, flasë qytetari që jetë bënë. Edhe ne vetën dimojmë. Edhe ne vetën dimojmë. Po pra, edhe në këtë mënyrë. Edhe ne vete, ashtu, Andi, kështu që është e vështirë, Andi, po temptojnë, po nuk vështirë, shumë vështirë në Shqipëri. Okej, përshëndes. Përshëndes edhe të uroj një javë të mbarë, do të marrim tjera mendimet e tjera opinione, vjoni telefononi të bëni pjesë emisionit, por po ashtu dhe të komentoni në rrjetet sociale, sepse do të lexoj komentet që na mbrin në faqen zyrtare të Report TV në Facebook. Përshëndetje, marr një tjetër opinion në studio në këtë moment. Urdhëroni. Urdhëroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje, ju dëgjoj shumë mirë, ç'më thoni për temën e ditës? Çfarë tema, se nuk kam... Jo, sot flasim patjetër ke shumë drejt. Sot flasim për korrupsionin dhe ju pyesim, a është luftuar mjaftueshëm apo sa ç'duhet korrupsioni në të gjitha nivelet, që tek politikanët, pushtetarët apo njerëzit më të pushtetshëm e deri tek punonësit thjesht të administratës? Nuk e besoj. Nuk e beson? Ja. Ka vetëm një gënje se korrupsioni vazhdon të jetë. Jo, ne ju pyesim, nuk po themi diçka që është fakt, ne ju pyesim, do thënë. Flasim për korrupsionin si fenomen dhe ju pyesim. Nuk luftohet korrupsioni. Nuk luftohet, po pse do më thënë, edhe në të ardhmen, çfarë mund ndodhi? Ne nuk po themi ta zerojmë apo ta fshim si fenomen, po të paktën ta ulim. Nuk ulet se kemi këtë mentalitet dhe dihet se korrupsioni është mas gjë dhe kam përshtypjen se do të zgjas shumë kohë se të luftohet korrupsioni. E kuptova. Sidomos me gazetar, me këto në punë që kemi, është tepër e vështirë. Okej. Hajde mirë pasit. Mirë, të përshëndes për telefonatën edhe opinionet e ditës. Do të shohim një koment në rrjetet sociale. Griseldi shkruan korrupsioni, thotë, nuk po lëtes përpara këtë vend, pasi asnjë lloj shërbimi nuk kryhet pa para, pa mik nepotizëm, ku në çdo institucion thotë bën lidhjen me lekun, me mikun, me gjithë fisin. Gjithë e dinë sa duhet paguhen për shembull, po të futesh në mjeksi, të bëhesh mësues ose për patente, dinë gjithë sa të paguhet për pjesën teorike, edhe sa për pjesën praktike. Lufta kundër korrupsionit është një fasad falso, shkruan pra Griseldi. Marrin tjetër opinion në studio, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, Andi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se vjen të uroj një javë të mbarë. Andi, Gjojtu, do flasim qikë për drejtësin. Shiko, a flasim korrupsioni është apo ka qenë edhe në sistemin e drejtësisë? Ku është e prokurore? U përfol shumë ajo, Andi. Kush? Ajo prokurore, ajo Pukjana. Te u trem ajo nga gjykimet e atyre kuksianve. Kjo është drejtësia, Andi, po i them asaj shumë. I bëj një përshëndetje. Të iki e t'ja lejnë Aramës, asaj gocës a Dursi, të nuk është arta marku për atë punë, Andi. Kujtja lër? Inë Aramës? T'ja lejnë Inë Aramës për kurinë e përgjithshme. O mirë, kjo është zgjedhur tani, që të bëjnë? Da shikoj e ti që dënimi të i të Inë Arama. Po këtu nuk ka drejtësi, Andi. Ta thot, ta themuna, edhe përsa Sali Berishës për atë videon që i bëj në parlament të Mirë Tahirit. Të Mirë Tahirit i bëj një gabimun. Unë du me shpirt javë për kokë dy qunave, të Mirit i bëj një gabim. Tja kishë me marë atë tabletin, tja kishë thuj mas kokës. Okej, të lullëm, shiko. Unë ditë me hëndë, Andi, ti lëm këto, para parlamentit. Amë të gjonë.
Kurdo? Po, ti lëm këto letemi ekstremitete. Në fund më thua diçka dhe për temën e ditës. Është luftuar sa ç'duhet korrupsioni në të gjitha nivelet, flas. Andi, në korrupsion ka gjithë botën. Korrupsion. Andi, e di shumë unë kam qenë 21 vjet jashtë shtetit. Kam qenë jashtë. Korrupsion ka çdo strukturë. Ama tu ka më pak, po jashtë shtetit ka më shumë, Andi. Ka më shumë. Ka më shumë jashtë shtetit, ë? Po, tu sado po e frenon Rama, po e frenon, po nuk ka, Andi, nuk ka se ku. Nuk ka se ku ta kapi dot më. Po du të them, për Sami Tahiri, jo aq për që foli, po t'ishim ne, do flisim akoma, se kush ka burë nëne ta majnë goj, edhe dalin ta në Shkodra, edhe qajnë e shu. Okej, s'ka dalin në Shkodra dhe i tani, po të shlije gaj. Ne dhjetë mes nes, edhe dita gaj. Mirë. Të falenderoj për telefonatën edhe të përshëndes dhe të roj një javë të mbarë, të marrim tjera mendime dhe të tjera opinione. Përshëndetje, flasim për korrupsionin, një fenomen shumë i përhapur gjatë gjithë këtyre viteve, edhe Departamenti i Shtetit foli që korrupsioni është i përhapur në gjithë degët e qeverisë, fol për shitblerje vote, e të tjerë. Përshëndetje. Misionin. Mirëmëngjes, ju gjë shumë mirë, mendimi juaj. Për sa i përket korrupsionit, mendoj se korrupsioni është i zgjeruar. Më tepër mendoj se janë militantët që janë vunë në vendet e punës. Duke u frymëzuar tek faturat e dritave dhe tujt, të cilët me një fjalë faturues paguhen dhe nuk vinë për t'i pa. Ato patjetër si mbështeten nga dikush se janë njerëz janë fut militantë. Se në rishe nuk ka. Shkojme anë kohëmi dhe nuk vinë, nuk në zhidin problem, ka që 3 muj. Ka vërdonti. Nërsa qeveria, me një talë për mendimin tim, po nuk mor masa të interesohet për shtresën e varfme, asë një janë nuk ka bon. Shtresa e varfme janë 3 gjana me elementare që mund të merret dhe mund të nxjerren nga prapambetja. Po, që janë, si pas ju shpo? Të cilat janë, mos të lane familje pa një të punësum, mos të lane individ me 2-3 punësime. Shkon të spitali, ashtë paguet të spitali shtetit, nuk të marrën punë të qonë të klinika private. Plus, basta paguet edhe me një spital tjetër të jashtëm. Me një gjallë, kjo nuk ka rrugëzidhje dhe për popullin nuk është e mirë. Për sa i përket hinit flamurit, asoj zojës ministre, për mendimin tim, nuk duhet të guxojnë asnjë këto që të venë dorë në ato që i kanë bërë rilindasit. Nga rilindis, a mund më thot kush se çfarë pasurie u kanë lënë pasardhësve të tine? Ato kanë shkri pasurinë për këtë dhe, për këtë popull. A e kuptoj. Ju falenderoj. Të falenderoj edhe unë për telefonatën, edhe për mendimin që në së bashku në studio, të presim tjetër opinion. Përshëndetje. Përshëndetje. Po përshëndetje, mirëmëngjes, të gjë shumë mirë, cili është opinioni juaj? Opinioni jonë qytetar. Po? Am kupton. Po, ju dëgjoj, flisni. Po, opinioni jonë si qytetar, po s'u shduken këto të vjetrit, kur thot Donald Luja, hiqni këto të vjetrit. Edhe atëherë shduket që të vinë ato, ose si që tha ai i Los Angeles, e të përgore përgjithën që të vinë të rritë. Në pushtet, atëherë shduket kë korrupsion. Të kuptoj. Jo, shiko, flasim si fenomen, do më thënë, si fenomen a i ka luftuar qeveria dhe në gjitha halkat, le temi, ose në gjitha nivellet që nga më të pushtetshme deri tek administrata. Jo vetëm për drejtësinë, sepse për drejtësinë përderisa po ndryshohet. Qeveria, as i lloj qeveria kush di, as i majtja, as i djatja, as leseia, se me i fjalë dihet kur që kryeministri Ilir Meta iku Florini. Që kryeministri Sali Berisha i vudi piramidat e gërdetëse, që të thëmë, nuk di që është thëmë. Po? Erdhi këtë tatimet vetëm e vjelë të popull, vetëm e rjep, po ti qëndrojmë edhe se lafës ati Donald Klus, që thot në një të rinia, vetëm rinia është dukte se këto të vjetrit neve jemi mush plot. Të përshëndes. Okej.
Mirë, të falenderoj për telefonatën edhe për opinionin që ndam në studio, do të marrim tjetër mendim. Përshëndetje. Përshëndetje. Po, mirëmëngjes, ju dëgjoj shumë mirë. Po, nga Gjirokastra flas. Përshëndetje. Po, ju dëgjoj, opinioni juaj. Po, nuk është luftuar korrupsioni, bile është shtuar dhe vazhdon sidomos për tendera. Një, është rrirë deri dhe tek të invalidët. Sidomos në Gjirokastër që është një doktor në sigurime shoqërore, një Leonard Kalemi i cili pa i dhe lek nuk të ashtu vlerëson, nuk të jep të drejtën që të takon. Më ka bërë përshtypje për mirë se ka dhe institucionet të Shqipëri që luftohet korrupsioni. Mua më qelloi një hall që ushtrova para ca ditësh në një spital numër 5 në Tiranë. Një spital model që më ka bërë përshtypje me një staf të përkushtuar. Megjithatë si njoh fare ata, vetëm atë përgjegjëse me Jera Kruja, e cila ishte në krye, dhe të bënë përshtypje një shërbim i paparë qoftë mjekëve deri te pastruese dhe shërbëse të ushqimit. Shumë. Një shembull të tillë duhet marrin në të gjithë, domethënë them ku luftohet korrupsioni, atje ishte një spital shembull, thoshte që jam Shqipëri. Ju falenderoj për emisionin. Shumë faleminderit. Të falenderoj për telefonatën, edhe për mendimin apo edhe rastin personal që treguam që ndat me ne. Do shohim disa komente në rrjetet sociale, në faqen zyrtare të Report TV në Facebook, nga ata që na ndjekin. Adrian Progni shkruan nuk është luftuar fare, thotë madje qeveria dhe administrata shtetërore jetojnë me korrupsionin, mendojnë për forma të reja korrupsioni dhe këtë fenomen e kanë në mënyrë pasurimi. Nina Golli, që na ndjek thuajse çdo ditë, unë e përshëndes, në fakt e thotë Zoti Andi thot për ngarkoni fajin qytetarit, thot lëshoni linjën, mos kontrolloni telefonatat, absolutisht nuk kontrollojnë fare telefonatat. Unë telefonoj, thot, dhe nuk po lidhem dot. Nuk e di, ka shumë telefonata, provoni sërish, sepse nuk kontrollojnë mas një telefonata zgjë të jeni e bindur, ndërsa sa për iden që unë beve fajin qytetarit, absolutisht që jo, unë thjesht po them, sepse gjithë ne jetojmë në këtë vend, dhe thjesht po them që çfarë ndodh, ne po të shkojmë tek mjeku edhe vetë kemi si psikologji, duam të paguajmë diçka, po të japim diçka sepse ashtu nuk duket sikur na shërben më mirë. Kështu që kam përshtypjen që dikujt kjo i ndodh, nuk është se unë po ja vë fajin qytetarit. Fajin nuk e ka qytetari, fajin e ka qeverisja, pushteti qendror, dhe prandaj pyes pra që a është luftuar mjaftueshëm. Por edhe ne kemi si fenomen, shkojmë tek mjeku apo diku tjetër dhe mendojmë që gjë e parë që paguajmë diçka sepse mund të marrim shërbim më të mirë apo diçka e tillë. Kështu që kjo është ideja. Mario Bregu shkruan çfarë flisni kot, thotë mor, as pak nuk është luftuar dhe nuk luftohet. Veç Rena thotë kanë mashtrime, vjedhin për vete, sa munden dhe populli hyn në burg, shtet hajduti. Këto janë disa komente në këto momente të radhës e pres në studio. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, edhe nga Naimi, do të gjoj shumë mirë mendimi juaj. Mendimi ime se korrupsioni ka vazhdon dhe do të vazhdojë me ritme më të vogla, në qoftë se ofejsit do e luftojnë. Po, a është luftuar, pra, këtë do themun, në qoftë se shefi vjedh, do vjedh edhe varsi Andi. Kjo është parë që kur u vot Floriri në Krab, u pa që kur u vot Qezi, nga Meta dhe Saliu, u pa kur u vot ari në bank, fullani u fut në bukë qa ditë dhe pasaj doli dhe mori dëshpërblim në disa roga. Unë kam një rast konkret, kam qenë në një pozicion me makinë, dhe miku shoferi pa lej, në një qytet në tjetit dhe bëjë një aksident, u dënova unë a komanda e prore dhe shoferi nuk i thamë asë një laf, sepse ishte fajim që se kishta i dokuar shoferin. Kjo është çudi që ndodhe ne, kur fullani del në burgu dhe paguat me pagat me taksat tona, kjo është skandaloze. Pra me po të them, në qoftë se korrupsioni nuk luftohet nga e prori, mvarsi do bëjnë si shbën e prori, si shbën shefi. Ne e kuptoj. Prandaj këtu drejtësia ka parë politikan që kanë vjedhur, ka bërë vila gjithande nga Lalësi dhe mua vjetë më takoj që të shkoja në Lalës, dhe pash disa hektar toka tjetër edhe më thanë që e ka thurur Argita Berisha.
desha të shikoja villat e Saliut dhe të Lulit e ku që ka ndej Likës, nuk më lanë të futesha. Kështu që korupcioni vlajdashtë djali gjallë se apër të vjesh, në qofë se shefi në rregull nuk bën varësi. Edhe unë jam operuar vjetë në spital, dhe nuk më kërkoj njeri para. Unë dhasha ajta munda, ajta kisha, dhe shërbimi më bërë mirë, dhe po këte, po e them me sinceritet, se nuk mund të gënjej, doktor nuk kërkojnë me para. Të them thjesht diçka, më qëndron dua që e ke ti në dorë timonin. Jo, okej, nuk kam unë në një dëshirë të madhe për të pasur le të themi timonin në dorë, timonin e kemi së bashku në dorë këtu dhe kjo është më mira që të vëmë të gjithë nga një dorë në timon. Të pyes diçka, qëndron në linjë. Urdhë. Sepse tha që bët një ndërhyrja, çfarë tha që ju rastisit kishit punë me spitalin dhe tha doktorët nuk kërkuan, por unë vetë dasha sa munda. Kjo është ajo që unë po them që jo në gjitha rastet, po ndonjëherë vetë ne qytetarët e nxisim korrupsionin. Jemi dakord? Vetë. Por jam shumë dakord, populli tash është mësuar për të marrë një shërbim të shpejt. Ai fut dorën në xhep dhe e kuptoj. Fut dorën në xhep, kupton edhe komprometon edhe atë. Pra këtu duhet ndëshkuar edhe ai që jep rishpet dhe jo vetëm ai që merr. Këto janë raste, nuk është këtu problemi më madh ke korrupsioni, problemi më madh është ke qeveria, ke strukturat. Unë mendoj që por ndodh edhe kjo. Qeverisja Rama po lufton sa mundet, por policia dhe prokuroria arreston, ndërsa gjykatat nxjerrin nga burgu njerëzit dhe vazhdojnë ata të jo të vjedhin, por të vrasin. Dhe ka qenë një teori i dashur Andi, se jam i çike moshuar ka me eksperiencë e dëgjuar. Dikur thush në qoftë se djali nuk vjedh, nuk është djali të martohet. Dhe kjo është përhapur shumë këtej nga jugu. E pas kemi të ngolitur ne që vite më parë. Tashi kjo kuptohet që disa njerëz, disa të rinj që udhtojnë nëpër botë, ata vjen vjedhën andej dhe shikojnë për klubet e ditës duke pirë hashashe, duke pirë cigare dhe kërkojnë nishanin e nënës. Ai është fenomen tjetër. Të falenderoj. Duhet të gjej njerëz që të futen në punë, të punojnë me djesën e ballit, sepse korrupsioni dhe paraja e pisë nuk të nxjerrë gjikundi. Okej. Mirë, të falenderoj. Do bëhet këtu. Dakor, të falenderoj. Rama po lufton gjithandej, po themej diçka tjetër që mund t'i vlejë qytetarëve. E fundit. Para një 2-3 ditë shkova në një vend me një mike dhe gostita në një pikë turistike. Me edhe 2 fatura, një tollon, një kopon shteti, një kopon dore. Pagova për shembull 40.000 lekë dhe kopona tatimor merri 9.000 lekë. Prandaj shteti duhet të kontrollojë gjitha pikat. E qartë, patjetër. Të bëj kontroll të maksimum që nga kafeja deri tek ato bizneset vazhdojnë të vjedhin popull. Okej, të përshëndes, falenderoj për telefonatën, u zgjatëm disi fakte dhe unë bëra një pyetje, vijojmë të flasim për temën e ditës për korrupsionin si fenomen, por mbi të gjitha, le të themi korrupsionin në gjitha nivelet që tek njerëzit më të pushtetshëm që mund të kenë bërë korrupsione deri tek zyrtarët më thjesht, a është luftuar mjaftueshëm për fenomeni korrupsionit, sepse ndoshta është e vështirë që le të themi të luftohet deri në fund apo luftohet totalisht. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes zonjë, të gjithë shumë mirë. Zërin e televizorit nëse mund ta ulësh pak më mirë do bësh që të komunikojmë. Uleni pak zërin e televizorit. Flisni, ju gjëj. Nadia mirë, jam në Shkodra. Mirëmëngjes dhe nga na ime. Mendimi juaj? Nga ana e korrupsionit, po flas në Shkodra që korrupsioni pa pam. Kusë në Tiranë kam pas një rast të spitalin Nën Tereza, një shërbim special. Mas me të kërku një kokë lekot, pa flas si Shkodrane. Edhe një kash, korrupsion Shkodra është i pa pam. Nuk ekzistojnë ata stetnore vetëm private. Në spitale? Po pa në spitale, për spitalet po flas. Po, e kuptoj. Po.
Miru pashim, faleminderit. Okej, të falenderoj edhe unë për telefonatën. Do të presim tjetër mendim. Përshëndetje. Miru pashim, faleminderit. Okej, të falenderoj edhe unë për telefonatën. Të lutem ule pak zërin e televizorit. Përshëndetje Adi. Po përshëndetje, mirëmëngjes edhe njëna ime, mendimi juaj. Mirëmëngjes edhe juve dhe urime për emisioni. Mendimi im është që për korrupsion e kësot tipo, korrupsionin shtetëror apo korrupsioni institucioneve. Po e njëjti gjë është, domethënë, shteti dhe institucionet bashkë funksionojnë. Tani po më dëgjone, po më duron, ka shumë për të folur, si them do të tëra unë po. Ky është ulur këm kryq. Sa kanë mendim, shkurtimisht. Ky është ulur këm kryq që në 91-shin. Korrupsioni. Prandaj diskutojmë. Tani që të vazhdon në për spitale ka korrupsion. Në përzyra ka sa të duash. Ka sekse që merren në punë, se tu merret direkt ai zyrës. Ka një tjetër që llafos për jashtë, ça halli ke, ça bën ti, si ta zgjidhim dhe ta fillojnë nga kjo, në qytetet e mëdha janë bërë ndërtime pa lej quheshin ato, po shteti i la, gjeni vend të bëni shtëpi thaj. Kone Sali Berishës si shke punë. Po bashkitë e qytete kanë polici bashjake dhe çfarë bëjnë këta? Të bëni presion pse bën shtëpi, pa lej. Por ama në çat bëj kështu ka thënë qeveria. Jo, je i kundaliç që do dënosh aq kaq, thoshte shumë madhe ai dhe në një mënyrë tjetër të merrte para. Po çat bënte? Sa të bësh e gati tirje beton ti ngrije vinçin aty ai vinte aty thosh bllokoje zotëri betonierë thoshte. Bëj kështu bëj këtë dhe ata që kanë vepruar gjën atë kohë e deri sot, se un flas nga Vlora, po këtu bashkinë ka patur e Majta, se ka patur një herë ka patur Zilja ka qenë fillim bashkia këtu edhe tjetër s'ka patur. Dhe ata policia janë punë sot o zotëri. Po me mira shtëpi që janë bërë këtu, kanë marrë parat ata, se populli është i tremur në ligji. Dhe tani në spital, të vesh në spital, në Vlorë flas, të thot për një muaj do vish për 2 minuta dhe doktori për zemrën. Për një muaj sepse ai doktor që vesh aty ai ka dhe privatin atje. Dhe ky shteti, tani kjo rrjedh na koka. E që korruptua koka shteti, se po t'ishte kryeministri Stric, ku ka burr nene të lëviz në ligji. Tani, kremi një kontrol të lartë të shtetit neve. Kontrolli i lartë i shtetit është Buja Leskaj. Qa ka bërë ai për vitet tëre që kontrolli i lartë të shtetit? Qa ka këmërguar ai? Kontrolli i lartë i shtetit, shiko. Tani këtu në rastin tim, këtu për të flasë Vlorë, do bëjnë urat e zeza këtu, o si la jashtë Buja Leskaj. Kjo ka qenë një kënet, në pas ka Buja Leskaj. Do më thënë, edhe ai ka teratila dhe ai ka marrë pronat palishme dhe ai nuk lufton këta në brekteti, na veri ju dhe një janë bashkë këta zotëri, këta janë krya Dakor, nuk e dhjetë pjesë, po kontrolli i lartë i shtetit... Ban pjetet përgjigje mund. Jo, kontrolli i lartë i shtetit, ne përsjetim çdo ditë në lajme që dërgon në prokuri apo zbardh abuzimet që janë bërë me parat publike. Kështu që të falenderoj për telefonatën, thjesht domethënë sepse ne përcjellim çdo ditë informacione edhe për kontrollin e lartë të shtetit dhe dërgon për ndjekje penale në prokuri zyrtarët e korruptuarve që kanë abuzuar me detyrën apo edhe denoncon shkeljet apo mbi të gjitha dëmin që është bërë buxhetit të shtetit. Përshëndetje, marrim tjetër opinion, mirëmëngjes. Mund të flisni? Alo. Po, përshëndetje, mirëmëngjes zonjë. Nadia, mirë, si dhe një. Mirë, ju gjëj shumë mirë, mendimi juaj. Mendimi jem, korrupsioni nuk do të hiqet, në një mënyrë. Ka fillua dhe do të metet. Se ku do të shkosh ka korrupsion. Ku do të ish, je me korrupsion edhe kështu korrupsionin e kena... Ju si mendoni, është luftuar mjaftueshëm, është luftuar sa duhet ky fenomen le temi nga shteti? Me të drejtën andi, asnjëherë nuk luftohet. Tu i fillu, po filloj të shmëtësia. Ata njerëz që qesin e përkempe, njerëz që janë shmësimullë, edhe një që i smur nuk e qet, pra i shof për ditë në spitalet e Shkodrës. Që janë shmësimullë, shtihen të janë smur, edhe po bujnë pak lek të mjek, të psikiatria të fëmija, i bojnë si të mor, edhe marrin kempe, një që ka nevoj nuk ja jep. Se i shofim për ditë. Jo, në për karrosa, nuk i jep komisioni kempe. Filloj të mjekësia. Hinë të policia, parkohen makinat si shtatën 13, edhe nuk vjen polici, i bëhen 3-4 makinarës, edhe s'vjen polici, t'jave një gjobi në sekonda, alen makinën si dojnë vetë këta njerës. Pra, janë pak aksidente që kanë që
me thonë drejten me nolli grimate e për Shkodër, se s'ke ka kalon atë nga më të biciklet. Pra, korupcioni nuk do të hiqet. E kuptoj. Janë mësu me pare, do të zgresin me pare. Okej, mirë, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën, do të disa komente në rrjetet sociale dhe në pas do të pres telefonatën e radhës. Armando Osmani shkruan, korupcioni thotë këtu në Shqipëri është e madhe dhe drejtësia nuk ekziston fare. Kështu që në Shqipëri nuk do të ndalohet korupcioni me këto qeveritarë që ne kemi këtu, thjesht Shqipëria ka marrë fund, shkruan pra Armando Osmani lidhje me temën e ditës që a është luftuar mjaftueshëm korupcioni në gjitha nivelet. Llazit tona shkruan, lufta kundër korrupsionit fillon nga nafta që i ka korruptuar gjithë qeverit, korrupcioni është shtuar. Niku Musabelliu shkruan, mirëmëngjes Andi, thotë, korrupsionin e nxisin vetë populli, por dhe këta me këmisha të bardha. Unë vetë u bëra operim dhe kirurgu nuk kërkoj lek, por akoma ka shumë të korruptuar sepse këta nuk ngopen me lek. Morem Tafa shkruan, mirëmëngjes, thotë, përse përket korrupsionit, Edi Rama është i pari që do të luftoj korrupsionin dhe besoj se Edi me stafin e tij do të luftoj respekti, shkruan Muarem Tafa. Pres në studio një tjetër opinion lidhe me temën e ditës, urdhëroni. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, edhe nga na ime të përshëndes. Edhe ne të përshëndesim ty. Okej, mendimi juaj, ju dëgjoj. Mendimi jam është që pyetja duhet të ishte ndryshe. Si? Apo vaditet, mëra, ka ujë me vadit këtë korrupsionin. Po? Sepse ka fillu mu vyshk vene. Po kjo është lajmi mirë. Lajmi mirë, po nuk... Qofë se vyshket është lajmi mirë. Ta shi problemi shtrohet. Po? Unë e kam pyetjen e dytë, lutëm mos më pre. Po? Shqipt, që dhe me thonë korrupcion? Po? Shqip, me përkthyer Shqip. Po tani unë, shiko, unë mund të shpjegoj me një fjali, do më dhënë, jo thjesht me një fjali. Po me fjali du dhënë. Jo me një fjali, po tani gjithë e dimë se që Po me fjali duhet. Të marrësh një përfitim që nuk takon, pra, qofë se një zyrtar... Jo, Shqip dhe me thonë hajnë. Hajdut. Pra, unë stagjeja do të këto, pra ndaj Shqip është, dhe me thonë është hajdut. Po. Por kjo është e moderume, vjellje e moderume, hajni moderume, që asë kërkush përgjigjet për këtë punë. Po pra, dakor, që të marrësh një përfitim që nuk takon. Në gjova e dirome në Lushnje, me kryeministrin. Po. Edhe tha, ne kemi vu taksat për karburantin, për rrugën, se deshte me mush grupen e si kalon Sali Berisha. Po pse më vëlla, korrupcion kjo? Si ka mundësi që të varfit paguajnë hajdut lekun e Lulzim Bash, si ka me kontroll shtetit 230 milion euro që i ka vjedh në rrugën Durrës-Kuks. Si ka mundësi të paguajnë vrafit ato hajdutat e nofsat je 720 milion euro. Shko, ta bëj një pyetje sepse nisëm shumë... Falim e do, të falë. Tani si thash, apo vaditet. E pra, aty do të ndalem. Orda. Jo, aty do të ndalem, sepse ju më tha diçka shumë bukur që korrupcioni po vyshket, the në disa sektora, po në disa aspekt, në disa... Ky është lajmi mirë. Mendoni se do të vyshket edhe më shumë, apo çfarë? Jo, sa filloj mu vyshk, u hapen në rubinetat e ujt. Japën, okej, pra, dakor. Edhe, po bëhen në time, po aleja akoma në të në qytetet. Dakor. Të falenderoj. Përsej përket taksës rrugës Kuks. Po, shkurtimisht, lutem. Edhe këtu është një hajdut lek. E kanë caktue 1 euro gjys ato tarifen. Po. Ore të lutem shumë, kësje ka bo këtë logari, shqiptar, a punen me lek shqiptare, pse se ka bo 2.000 lek. Pse shoferat dëshkojnë për bankat të shi me thyre atë dollari në eron me lek? Okej. Pra, kjo është aja, si po vaditet korrupcioni, po vaditet. Po pra, mu me një mirë kur the që është vyshkur, mirë që the kur është vyshkur. Fali minutë, i sekund më falë. Po e thonë atyne për ata kuksion, po thonë, faloj minutë,
po thonë për ata kuksion që kanë bë dam për shtetënore. Po për këtë damin si deshen t'i bajnë të vajtë në shoferave të kuksit, kush më përgjigj? Pse nga 5 euro ra 1 euro gjysë? Kush e ma këtë përgjithsi para ligjit? Okej. Atë lutëm shumë të shi. Po dakord, shikos më rëzim bashkë gjitha gjëra duan edhe të tjerë telefonojnë. Kush i kontrolon këta ma vjedhja, ka bëhet vjedhje, hajduta, jo korupcion. Dakord. Por ke hajduta. Okej. Edhe këtë hajdut lak ka filluar që i shnove të njëshin, e këtë hajdut lak në kanë prut gjithë ambasador të Europës e të Amerikës. Okej, mirë. Mundrime edhe një ditë, të lutem tani, mundrime një ditë diskutojmë së bashku, po tani ka dhe tjerë që duan telefonojnë. Të falenderoj për telefonatën, të marrë të tjera mendime dhe tjera opinione, të diskutojmë pra, a është luftuar mjaftueshëm ose çdo korrupsioni në gjitha nivelet, marrim shkak edhe nga raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit që theksonte që korrupsioni është vrapur në gjitha degët e qeverisë, por edhe në përditshmëri si fenomen. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje zonjë, mirëmëngjes nga Naime, cili është mendimi juaj? Unë desha të thomë, zoti Andi, që ka folur dhe pa ditështun me juve. Korrupsioni në Shqipëri është shtruar, zoti, është shtuar shumë. Shtuar. Në institucionet, po. Unë plasë kam një vit, kur që PD-ja në krye, zotri, jo se s'kishte korrupsion, po institucionet që në të regullta, të zbatoni ligjin, zotri. Unë nuk jam mas një parti, zotri. Tani do ta ka shumë problemin ti me dini, zotri. Tani duat më dëgjosh zoti Andi. Sa për korrupsionin tash dhe një është shtuar shumë në Shqipëri. Tani do e nisi nga ministri e drejtësisë. Ka folur me sekretaren, me do të thënë çfarë ka atje në përmjet telefonit në ministri, dhe kam kruar të drejtën time që kam dërguar një letër në datën 13 shkurt. Dhe gjithë e shikoj korrupsionin tek ministri e drejtësisë shumë të themuar zotëri. Nga institucionet e saj. Një. E dyta, janë drejtuar kryeministit, që asnjë si ka treguar të vërtetë kryeministit, institucionet e kryeministit. 2 zotëri. Janë drejtuar në gjirokastë për të marrë freskimin, që kanë një vit zotëri. Korrupsioni i madh zotëri. Të më dëgjosh tani zotëri do ta bëj publike prap sot. Dodhe në prokurori për ndërtimet pa leje zotëri. Të më dëgjosh. Dhe prokurori kanë ngritur ekspertin zotëri në toka ime, në toka e në nëstime. Më të gjosh, zotri. Po të gjoj. Ekspertin e ka kërcënuar, zotri, urbanistika e bashkisë Libov të Narkuci. Po përse, zotri, ta kërcënoj? Përse, ta kërcënoj dhe të bëj një pyetje? Se ka një depoja atje, zotri. Dhe kanë 12 vjet nuk ka marrë dash problemi që më tako, zotri. Ka ndaj dhe rifreskimi tim mbar pen ka një vit që nuk më jepet, zotri. Dhe këta e bëj publike dhe e nëzirë dhe topografin vlasit më të gjojnë sot, që ka kërcënuar zotëria e ka thënë do të bëj pa dije. Pse do të bëj pa dije, zotëri, kur toka është në nëstime, me dokument të rregull. Kjo është e vërteta, zotëri, që nuk më jepet investimi. Të më dëgjoj sot drejtori i hipotekës, të më dëgjoj ish kryetari i komunës, ish atje brenda sot. Që është jurist që nuk më jepet investimi, zotëri, që duan të ndrojnë numër e pasurisë, zotëri. Por numër i pasurisë nuk ndohet, zotëri, unë do pres. Po unë qëse nuk njëpet e drejta, zotëri, ota dërgoj dhe jashtë Shqipërisë që ta marrë vesh bota, këtë që po bëjnë hipoteka e Gjirokastës, zotëri. E kuptoj. Dhe adisa e Gjirokastës. E kuptoj. Tani, zotëri, më mban fenk bashkia Libov. E kam kërkuar kryetarin e bashkisë Libov, djenë telefon, zotëri, të më dëgjosh. Se nuk mban me jam shumë e excepcionuar. Ku dëgjoj korrupsioni. Okej, mirë, cili është mesazhi fundit për mbledhje e gjithë? Dhe më ka thënë zonja nuk mund të flas dot se nuk jam një vend të përshtatshëm. Zonjës i drejtorim zonjës bashkisë Libov, zotëri. Që unë shotemin e Kenarkutit po dhe publikisht. Që ata ka disë në gjyq dhe të vejnë në burg. Shka që po më shkatojnë në malën në stime. Pa tjetër ndisheni deri në fund gjithë. Tani, zotëri, sa ka ndikum që kam një vit që nuk marri treskimi, duat të zoti Andit më tek një përgjigje. Ku të drejtojnë titru që për emra publike sot, zotëri? Po ku drejtojsh në ministrinë, në urbanistik, në gjithë? Prokuroria Gjirokastër, po më të rritë zvarë prokurori, nuk po vjetë e në situaj, zotëri. Unë atërë më ngele, zotëri, që ti marrë dokumentat të lutem.
publike, që prokurori pa mosdarit ka 2 vjet në gjyq nuk po merr të drejtën tire për kërkime pa leje. Dhe të lutem, i nuk ujë Tiranës, dhe i nuk ujë Tiranës, zotri, prishin një cep kuzhinën e mua dhe iku, zotri. Okej. Mirë, të falenderoj, të përshëndes, të falenderoj për telefonatën. Këto janë institucionet pra në hipotekan, Ministri Drejtësisë, përderisa ke vajtur, prokurori, polici, etj. Domethënë, këto janë një gjithë institucionet gjithë hallka që duhet të zgjidhin këtë problematikë të madhe, siç u thoni dhe kuptova që jeni edhe shumë e irrituar. Këto mendje nuk kemi më kohë për momentin, do të shkputemi në një hapësirë publicitare, por mos u largoni më herë pas pak, rikthehemi sërish transmetim drejt për drejt për të qëndruar deri rreth orës 8:30 për tjera mendime për temën e ditës, vetëm pas pak. Ne do të vjojnë të flasim për temën e ditës, për korrupsionin, ju pyesim pra, a është luftuar mjaftueshëm apo s'është, duhet korrupsioni në të gjitha nivelet, marrim shkas edhe nga një raport i Departamentit Amerikan të Shtetit i 2 ditëve më parë që e cilësonte problem korrupsionin të prapur në gjitha degët e qeverisjes, por më shumë edhe si një fenomen me cilin ne ndeshemi shpeshherë. Përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjes, më dëgjoni? Okej, ra linja do të presim telefonatën e radhës. Përshëndetje, urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, edhe nga na ime, cili është opinioni juaj? Opinioni im është ky. Po. Gjithmonë si mas mendjes teme, jo si mund të jetë. Mirë, unë perceptimin, mendimin tuaj kërkoj. Po, mendimi im kur shteti është i korruptuar, si luftohet korrupsioni këtu në pyetje unë. Tani, kjo nuk do të thotë që ne të mos e trajtojmë apo të mos e ngrejmë si pyetje, tani. Pyetje po ngrejmë na populli. Korrupsioni luftohet në popull. Ne, korrupsioni domethënë qytetarët e thjesht nuk kanë çfarë korrupsioni, nuk kanë. I shtohen taksat, popullit i merren parë ke spitali, popullit i merren parë ke shërbime të tjera. Qytetari thjesht e person korrupsionin, domethënë nuk e bën. Qytetari. Po? Ka një shprehje popullit i bie shkurtëm se s'kam kohë, më të argjej kohë ty, jo për vete. Shumë mirë, po. Ka një shprehje popullit. Kur zihen atë lart, shqilma t'i hanë gomar. E qartë. Kështu që më falë për shqetësimin, faleminderit për kohën që më dha. Okej, unë të falenderoj për telefonatën, edhe për ato mendimet që na më së bashku në studio, absolutisht nuk është shqetësim, se unë për këtë jam këtu për të marrë mendimin tuaj. Mirëmëngjes. Faleminderit, gjithë ditë të marrë. Okej, të falenderoj, do të pres telefonatën e radhës. Përshëndetje, mirëmëngjes. Ule pak zërin e televizorit, të lutem, që të kemi mundësi të dëgjojmë shumë mirë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Ule pak zërin e televizorit. E kam ullur. Okej, shumë mirë. Mendimi juaj për temën e ditës. Tashti unë po e ndjek me vëmendje. Më vjen mirë, po. Emisionin tuaj. Po, si mund të luftosh korrupsionin në Shqipëri, po mor shkas nga i gjyqtarja, ajo hoxha, që nuk arrinte të justifikote 1 milion e sa lek. Më kujtohet që kryeministri vendit tim që kam sot, ka të gëruar 3.000 euro kam gjendje në bankën familjare. Apo ku është ajo? Llogari familjare, në të ardhur. Po, a mund të bësh me 3.000 euro ato vila që ke bon zoti kryeministër? Po? Filloje nga vetja jote të luftësh korrupsionin në vetën tënde, filloj nga vetja jote vetingun, edhe ta shofim a justifikon do të atë shpenzim që ke bërë me 3.000 euro në llogarinë familjare. Po? Po a nuk është turp, zoti gazetar, që tashti, ki korrupsioni që ka gërfyer vendin, kanë 3-4 muaj
që nuk po morin raportet e barlindjes nënat që kanë lindur fëmijët. S'po marrin pagesën e lindjes. Nuk po e morin se do ka hequr të drejten nga banga ku tërhiqeshin rrogat, edhe ati ka pas tërhequr më parë, dhe i kanë shohur tek tatimet. Po çfarë është kjo, mor zotri? Dhe qohet kryeministja sot ati që ne nuk kemi rritur taksat. Unë po jap një shembull zotit kryeministër. Po, e dëgjojmë. Shkurtimisht, lutem. Jeni në linjë. Përshëndetje. Okej, ra linjën do të presim telefonatin e radhës. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhëroni, përshëndetje. Okej, do të shohim edhe disa komente në rrjetet sociale në pritje të telefonatës së radhës. Është luftuar mjaftueshëm korrupsioni në të gjitha nivelet, pra flasim cili është mendimi dhe perceptimi juaj. Kastrota e dini shkruan, jo, thotë duhet luftuar nga lart poshtë, por në vendin tonë nuk funksionojnë si duhet strukturat e luftës kundër korrupsionit, nuk mund të arrestoj punonjës si e prorin. Silde me që shkruan mirëmëngjes Sane, thotë korrupsioni tek ne është luftuar shumë pavarësisht gjendjes tonë ekonomike, por ç'thot babi, thot bëni biri këtu tek ne pa u ekzekutuar nga çdo zyrë, nga presidenca deri tek roja, me u larguar krejt për dhe ekzekutuar këtu s'kanë sosur të lashet, thot këtu kemi gjermanët hitlerist, LSI, PDPS, të gjithë pa parashtim, thot dhe pse lufton korrupsionin, pasi ne shqiptarët mbajmanën e politikës dhe degenerojmë mes vetes, jo PS, jo PD, jo LSI. Hasi shkruan, korrupsioni në shëndetësi, thot ka filluar me dhënë virtytet e saj, jam një zonjë, thot nga Laçi, dhe pata rast më vizitu tek doktori neurolog, dhe më ka shërbyer në mënyrë të rregullt, thot dhe asnjë lek nuk i kam dhënë, dhe sot fal atij jam shumë mirë me shëndet, prandaj të kërkoj që kjo koment lexohet që të marrin vesh gjithë. Patjetër, domethënë më aq sa ka mundësi lexoj të gjitha komentet. Do të shohim edhe të tjera. Bashkim Mahmedi thot, korrupsioni nuk luftohet me llafe, thot, por duke zbatuar ligjet, shteti duhet pres gjitha rrugët e korrupsionit duke vendosur rregulla dhe ligje të sakta. Këto janë disa komente të tjera, vjoni të komentoni dhe të bëni pjesë emisionit edhe në këtë mënyrë. Përshëndetje, presin tjetër telefonat. Ka një problem në këto momente me linjën, do të shohim deri në zgjidhjen e këtij problemi të vogël teknik. Ju vjoni të qëndroni në transmetimin Report Televizion, sepse më njëherë do të rikthehemi së bashku deri rreth orës 8:30 për të marrë të tjera mendime dhe për të pritur të tjera telefonata. Flasim sot për korrupsionin dhe jo pyesim për është luftuar mjaftueshëm korrupsioni në gjitha nivelet, që tek drejtuesit dhe zyrtarët më të lartë dhe deri tek punonësit, le të themi më të thjeshtë, administratës publike. Do të shohim disa komente të tjera. Mirëmëngjes, president studion telefonat. Okej, nuk kemi një telefonat në studio në këto momente. Ndue Jaku shkruan në Facebook lidhje pra me temën e ditës sotme. Për çfarë flasim, thot, për korrupsionin në Shqipëri, ku dihet nga t'ja nisim a ka ligje në këtë shtet që të zbatohen. John Gjapi shkruan, shohin tjetër koment, pak që nuk ka lidhje me temën e ditës. Shqiponjat Dardane komentojnë, korrupsioni, thot, është ullur këmbë kryq që në 90-ën dhe nuk ka për t'i kurkur, në qoftë se nuk ikin të gjithë këta që kanë qeverisur nga 90-a deri më sot. Të gjitha partit janë të korruptuar, duhet një qeveri teknike në Shqipëri, thot, që jetë e plot fuqishme, të luftoj korrupsionin, krimin, por jo të dalin nga partit, sepse prapë do t'jetë e korruptuar qeveria teknike, ta vërë Amerika, se ndryshe nuk bëhet gjë. Këto janë disa komente të tjera në lidhje me temën e ditës së sotme. Ju qëndroni në transmetim, me njërë do të rikthehemi në komunikim edhe së bashku me telefonatat për të marrë të tjera mendime në lidhje me temën e ditës së sotme. Kleo shkruan, nuk është luftuar, thot, dhe nuk ka për të luftuar, se nëse këta politikanë që kemi neve luftojnë korrupsionin, i bie që t'i shpallin luft vetes. Kështu që andi, thot,
këtu nuk bëhet dhe nuk ka shpresa me këta politikan hajduta ky vend. Ky ishte një tjetër koment, do të shohim edhe disa komente dhe opinionet të tjera. Përshëndetje Andi, thot jam prapa ajo zonja nga lart që në shkruajti pak më parë, por në fshatin Fushkuqe thot dhe kam një javë që për të kryer 3 gjilpërat në ditë për 12 ditë dhe asnjë lek nuk më kanë marrë, thot prandaj respekt për mjekësinë. Patjetër, na vjen mirë që le të themi qytetarët marrin shërbimin që duan dhe meritojnë, nuk është të thënë që të ketë korrupsion, ne këtë pyesim, pra që a mendoni se po luftohet mjaftueshëm, është një fenomen që është shumë vështirë të zhduket plotësisht. Antonin Konomi shkruan këtu në këtë vend, thot luhet teatr, korrupsioni ka shtrirë metastazat deri në qeveri. Muhamet Keko shkruan, nuk është menduar fare, thot luftohet dhe jo më të jetë luftuar. Agim Ademe shkruan mos mbetshim thot pa korrupsion se nuk mbaron njeri as një punë. Dhe Izdosu shkruan jo, pra që nuk është luftuar korrupsioni, Florin Hoxha shkruan jo, Besa shkruan jo, pra nuk është luftuar, dhe Alfredi Qela shkruan jo, që korrupsioni nuk është luftuar mjaftueshëm. Përshëndetje, mendimi juaj. Unë them se korrupsion nuk ka mbaruar, nuk ka absolutisht jo. Nuk ka korrupsion? Absolutisht jo. Si ma shpjegoni këtë gjë? Në çdo zyr që të vesh. Po? Në çdo zyr që të vesh të shikoj kështu. Edhe nuk fjeqin sy, të shikoj na xhepa, na duart. Unë them se Andi këtu nuk mbaron korrupsioni. Korrupsioni do mbarojnë. Shiko, okay, dakord, nuk themi që të mbarojmë, ose domethënë është e paparashikueshme që le të themi ta çojmë në zero dhe të mos ekzistojë si fenomen. A është luftuar mjaftueshëm që tek zyrtarët e korruptuar e deri tek punonjësit më thjeshtë të administratës, ata që mund të kenë bërë korrupsion, a kanë shkuar para drejtësisë, le të themi, a është luftuar mjaftueshëm si fenomen? Absolutisht, ja unë që jam një qytetar i thjeshtë. Absolutisht ja. Jo, e kuptoj. Absolutisht. Nuk ka, këtu s'ka perndi, këtu po nuk vuri dorë, bota këtu s'ka perndi. Okej, mirë të përshëndes, të falenderoj edhe për telefonatën, se jemi në 10 minutë e fundit, marrim disa mendime të tjera. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe nga Naime, cili është mendimi juaj? Mendimi im është ky. Po, ju dëgjoj. Ka në hajt edhe për zyra. Si? Që kemi neve. Dhe ma ti, që nuk të kërkon, po ne ja japëm, ose të kërkovi, ne nuk raportojme. Se jemi servita. Po. Unë po të them një aspekt. Okej, linja do të presim një tjetër komunikim. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, të dëgjoj mirë, cili është mendimi juaj për temën e ditës? Po, Andi. Mund të bëj një pyetje? Po, patjetër. Kur shkon në dush, lahesh, a lan kokën një apo këmbët? Si? Kokën apo? Nga merr larjen kur futesh në dush me u la, nga koka apo nga këmbët? Po më unë jam kështu përmbys që të laj këmbët fillimisht në dush. Do ta lidhi me këtë vëtinjun, për arsye se unë jam socialist për qenë, amo e kam marrë nga stresa vafën me hipsipër. Do ta mbysin nga deputetët, nga ato e më dha poshtë. Ajo ishte tamam, që i mushte mendën popullit. Po? Po. Edhe kështu që nuk bët fjallë që është mjaftueshëm, po veç kam kapta për cita sa për të thënë që kapëm, për të mush mendën shtetëve huja për të në thotë. Edhe së s'bës një gjë tjetër. E qartë. Okej, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën, do të presim një tjetër opinion në këtë moment. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, si zonë, ju gjej shumë mirë, cili është mendimi juaj? Zoti gazetar, desha të them këtë,
Jo që nuk është luftuar, po është gjithmonë galopant. Por desha të bëj një pyetje zotit ambasador Lulu. Po, patjetër. Dua t'i them kaq. Zoti ambasador, çfarë përgjigje i ktheni departamentit amerikan në gjithë këtë kataklizmo që ka shkruar atje? Do me thënë, pra, vetë shteti amerikan ka vërë pikën mbi çfarë ndodh këtu në Shqipëri. Çfarë bën ambasadori amerikan? Këtë pyetje ja bëj ambasadorit amerikan. Pse ri në heshtje? Pse nuk flet? Pra, peshkun e madh, edhe korrupsioni që vjen vetëm dhe vetëm nga koka dhe është qeveria, edhe pastaj vin hallkat e tjera, populli s'ka korrupsion populli. Populli thjesht është në mjerim total. Më vjen keq. Çfarë mund të bëj populli? Absolutisht asgjë. Pra, korrupsioni është jashtëzakonisht i madh në qeveri. Ore, po, duhet ndryshuar ministër morti djalë, duhet ndryshuar. Jo e ka marrë me tapia ai dhe vazhdon që e ka të nënës dhe të babait. Jo, por jo, Shqipëria është e të gjithëve, Shqipëria është e shqiptarëve, jo e politikanëve dhe qeveritarëve. Pra, zoti ambasadori i Amerikës, çfarë përgjigje i ktheni departamentit të shtetit që ka nxirr Shqipërinë jashtëzakonisht shumë? Merre peshkun e madh kur tikësh. Tani ikën, merre peshkun e madh, edhe korrupsionin e madh, merre me vete me avion dhe çoj aty në Amerikë, aty ku do të shkosh ti. Turp për ambasadorin amerikan, edhe për Lulun. Do me thënë për Lulun e kam kështu, gjë më të madh se ne kemi besim të papar për amerikanët. Shiko, të them një gjë, në kohën e diktaturës, po të thoshë Amerikë futesh në burg. Haje agitacion propagandë. Atëre, çfarë bën ky ambasador që dëgjon një gjë jashtëzakonisht të zeze, të shëmtuar ndaj këtyre shqiptarëve të varfër që 2 milion jemi as jemi, atëre ambasadori amerikan ka rënë prej këtyre mafiozëve dhe këtyre peshkëmbëllëve, edhe thot një fjalë atje në ajër, edhe ku janë thotë janë në rregull. Jo, si në rregull ambasador. Më vjen keq. Se Amerika është njeriu më i dashur për ne shqiptarët, edhe për mua personalisht. Më vjen shumë keq. Një përthirrje, nëse dëgjojnë emisionin tuaj, të kthej një përgjigje. Të falenderoj për telefonatën, me dhe për le të themi këtë thirrje direkte që kishit për ambasadorin amerikan. Të presim tjetër opinion në studio. Mirëmëngjes. Alo. Po, përshëndetje, ju dëgjoj shumë mirë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes nga ne me mendimi juaj. Unë kam i vreti për ju të gazetave, televizoreve. Patjetër. E dëgjojmë. Në YouTube është ky pamflet që është ky. Pse nuk e jepni edhe ju në televizor? Ta shohin gjithë shqiptarët. Ne jemi report televizion, ky televizion jemi, ai është një tjetër portal, media tjere, s'ka se si t'ja punët, unë jam report televizion. Lutëm, unë e kom pa dhe mram për shembull për Ilir Metën, për Sali Berishën, për gjitha politikanët. Lutëm, jepni dhe ju ta shohin shqiptarët që janë ta njerëz. Nuk ka se si t'ja punë median tjetër. Po nuk po them për ju zotëri, po them në përgjegjësi. Unë e pa shite që ka mos të bisha në Shqipëri më rëzëtëri, me Ilir Metën me këta, tu ta di populli, o rëzëtëri, a kuptën se ku këm blafin o. E palfeti që është ka shopun e, o rëzëtëri, a di që ka të banë Shqipëri, ta di populli. E ti e dinë se e ki pa dhe veti. Po shko, populli e di më dhe një, gjithë që kanë bërë këta politikanë dhe këto e di populli. Nuk e dinë populli, po i jep të jutëm në televizor, mos jepni në YouTube, t'ikun vetë ta njerës, t'futin burë vetë. Okej. Mirë, të falenderojt për shëndes, urdhëroni. Mirëmëngjes, jemi në 4 minuta të fundit, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe nga Naime, cili është opinioni juaj për temën e ditës? Opinioni im për temën e ditës, unë thënë këtë që korrupsioni ka ekzistuar edhe në kohën e monizmit, që parafolësit e diskutonin që jo, atëherë nuk ishte korrupsion, atëherë nuk ishte shumë lehtë, po të vend. Edhe ndërsa sot, korrupsioni njerëzit do ta luftojnë që nga fillimi, që të më vogël deri te më i madhi. Edhe qytetari vet, unë kam mendimin që kur shkoj te spitali, merret me smurin edhe me mjekun, mos merret me lek, mos nxjerrë lek në dorë. Se beti provokojnë njerëzit. Edhe pastaj fillojnë me kërkojnë me sap. Kështu që korrupsioni fillon që nga fillimi, që nga i vogël deri te më i madhi. Ta duhet jemi të ndërgjegjshëm.
Të thotë edhe qeveria, edhe kryeministri, gjithë thotë. E kuptoj, po shiko, kam një përshtypje që në nivelet më të larta është problemi më i madh. Nëse ka korrupsion në nivele më të larta, atëherë është problemi dhe dëmi më i madh. Është e padiskutueshme, nuk them që kjo klasë politike, thëmë thjesht është e përkryme. Duhet jemi të nëgjeshëm se ajo, sa ma le të shkoj gjoba është më e madhe. A kupton? Se si legu luhet më shumë, të vlerat monetare, ose janë, korrupcion ka edhe në rrugë tjera, nuk ka vetëm me lekun. Po unë e thamë me sinceritetin më të madh, që ne si popull do ta luftojmë fenomenin e dhënies lekut. Ne jemi qelë si kryesor, ne në qoftë se nuk japim, po jo njëri jep tjetër sjet, në qoftë se gjithë e kufizojnë, nuk japim lek për shëndetësinë, për shërbimet që marrin në përziret e shtetit, harroje se vetëm kështu do filloje të luftohet korrupsioni. Nuk luftohet korrupsioni me fjalë dhe me deklarata dhe pastaj fillojnë e kalojnë deklarata politike. Të falenderoj për telefonatën, do të presim edhe një komunikim të fundit, kam përshtypjen. Mirëmëngjes. Përshëndetje, shumë shkurt lutem nëse më dëgjon. Përshëndetje, shumë shkurt lutem se jemi në limite, në fund, mendimi juaj. Vetëm dy llafe. Po spati korrupsion nuk kena me zjetë deputet të bëhen në parlament. Nuk kena me zjetë në tërë partije. Prandaj të gjithë për korrupsion hynë në të detyrat e shtetit. Okej. Mirë, të falenderoj për telefonatën, e mbyllim edhe si me një lloj batute, ju kemi pyetur gjatë mëngjesit sotëm në fakt për fenomenin e korrupsionit, një raport i Departamentit Amerikan të Shtetit bënde me dije se korrupsioni është shqiptar për gjithë degët e qeverisjes, në administrat e tjerë, por diskutuam edhe si fenomen, duke ju pyetur pra që a është luftuar mjaftueshëm ose ç'duhet korrupsioni në të gjitha nivelet. Në këto momente ne do të shkollemi së bashku, pas hapësirës publicitare, keni mundësi që të gjeni të merrni edhe një tjetër titull kryesor të gazetave për sot, për gjithë ata që humbën orët e para të mëngjesit. Miru takofshim.